Përshëndetje të dashur nxënës. Uroj të jeni mirë të gjithë. Duke u bazuar në programin e maturës shtetërore 2020, kapitulli 2, kërkesa, oferta dhe çmimi i tregut, zë 10% të programit. Peshën më të madhe natyrisht dhe të pyetjeve të provimit të maturës. Në këtë video do trajtojmë format të ndryshme të ushtrimeve të tematikës kërkesa, oferta dhe çmimi i tregut. Në pjesën e parë të videos që do të shikojmë më poshtë, përmban pyetje për konceptet bazë, kryesisht pyetje me qarkim. Le të shikojmë videon. Në pjesën e dytë të kësaj video do të ndalemi kryesisht te faktorët e kërkesës, ofertës dhe elasticitetin e tyre. Në tabelën e mposhtme do të dalloni faktorët që ndikojnë në ofertë, kërkesën e elasticitetin e tyre, duke vendosur kryq në hapësirën përkatëse. Pasi ta keni plotësuar tabelën, ju mund të kontrolloni njohurit tuaj tek tabela e mposhtme. Në vazhdim të videos ne do të trajtojmë dy ushtrime mbi elasticitetin e ofertës dhe kërkesës në lidhje me çmimin. Zgjidhje problemi 1. Të dhënat janë po 1 barabart me 7, që 1 barabart me 280, po 2 6, që 2 300. Elasticiteti i kërkesës, ED-ja, është përqindja e ndryshimit të sasisë kërkuar përmbi përqindjen e ndryshimit të çmimit. Formula e mësipërme do të marë formën. ED-ja barabart me delta Q përmbi Q her 100, pjestim për delta po përmbi po her 100. Do llogarisim ndryshimin në përqindje të sasisë kërkuar që do të na dalë 7.1%, ndryshimin në përqindje i çmimit që do të na dalë -14.3% dhe koeficientin e elasticitetit ED-ja do të na dalë -0.35 ndryshe 0.35. Koeficienti i elasticitetit të kërkesës është gjithmonë negativ, por ekonomistët kanë bërë një marrëveshje që të merret parasysh si vlerë absolute e koeficientit që do thotë se do të bjerë shenja minus. Një mënyrë tjetër për të llogaritur elasticitetin e kërkesës do të jetë metoda e pikës së mesit. Elasticiteti i kërkesës sipas metodës së pikës së mesit llogaritet si më poshtë. ED-ja barabart me delta Q përmbi Q mesatare pjestim për delta P përmbi P mesatare. Në rastin ushtrimit ton kemi ED-ja barabart me 0.45, kërkesa është jo elastike, ED-ja më e vogël se 1. Problemi 2. Me të dhënat e mposhtme ne do të llogarisim elasticitetin e ofertës. Pasi kemi zgjedhur ushtrimin, oferta është me një elasticitet njësi, ES-ja barabart me 1. Një mënyrë tjetër për të llogaritur elasticitetin e ofertës do të jetë ajo e metodës së pikës së mesit. Ashtu sikurse vepruam dhe tek elasticiteti i kërkesës, do të përdorim të njëjtën formulë. Pasi kemi zgjedhur ushtrimin, oferta është me elasticitet njësi, ES-ja barabart me 1. Në pjesën e fundit të kapitullit të dytë do të ndalemi tek ndryshimi në çmimin dhe sasinë e ekuilibër. Më poshtë janë dhënë dy problema. Për zgjidhjen e problemit numër 1 duhet ta analizojmë me 4 hapa. Hapi i parë, vizatoria kohën e kërkesës dhe ofertës për të krijuar ekuilibrin në treg, çmimin ekuilibër P dhe sasinë ekuilibër Q. Hapi numër 2, ku do ndikojë ngjarja? Në kërkesë apo në ofertën përdjath? Ndryshimi i çmimit të qumshit do ndikojë mbi lakorën e ofertës. Hapi numër 3, si zhvendoset lakorja fizato lakorën e re? Meqense rënja e çmimit të qumshit ulkosën e prodhimit përdjath, oferta e djathit do të rritet, lakorja do zhvendoset ashtu sikurse ju e shikoni tek figura më poshtë. Hapi numër 4, identifikoni ekuilibrin e ri. Ekuilibri i ri është E-nishi. Kurse çmimi i ri ekuilibër do të jetë P-nishi, sasia e re ekuilibër do të jetë Q-nishi. Me rënjen e çmimit të qumshit do të ulet çmimi i djathit, por do të rritet sasia e ekuilibrit të djathit në treg. Tek problemi numër 2 në çmimin e teksteve shkollore ndikojnë dy faktorë. Rritja e numrit të nxënësve që ndjekin gjimnazin ndikon në rritjen e kërkesës, kurse ulja e çmimit të letrës që përdoret për prodhimin e teksteve shkollore do të ndikojë në rritjen e ofertës. Këta dy faktorë do të krijojnë një ekuilibër të ri në treg, në çmimin P2 dhe në sasinë Q2, ashtu sikurse ju e shikoni dhe tek figura më poshtë. Pra, si rezultat i rritjes së kërkesës dhe ofertës, çmimi i teksteve do të rritet nga P1 në P2 dhe sasia
e kulibër e tyre këmbyrë në 3.30 nga që nishin në Q2. Shënim këto është paraqitur rasti kur kërkesa arritet më shumë se oferta. Ka dhe dy raste të tjera. Kërkesa arritet më pak se oferta dhe kërkesa dhe oferta do të rriten në të njëjtën mas. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për kapitullin numër 2. Shpresoj që kjo video t'ju vinë në ndihmë të gjithë maturantëve. Faleminderit për vëmendjen tuaj.